Së fundmi pjesë dhe top list është bërë edhe djali nga Kosova, Dren Gashi. Nuk është në fakt për herë të parë, Dreni ka qënë pjesë dhe top list edhe para 2 vitesh me këngën e Nxuna Apin, dhe këtë vit në fakt ka zjetur të vërë një titull edhe më interesant këngës të ti, 49er ose ndryshë si që thot vetë Dreni, është gold digger për ato femrat, jo shumë vajzat të mira, le temi. Dhe mua Dren Gashi, hej Dren, si e? Mirë, faleminderit, një prezantim shumë i mirë, sidomos për titullin, faleminderit. Po se është mjaft interesant, fakt, unë kur dëgjova për herë të parë isha çfarë ka dashur të thotë, derisa dëgjova dhe shpjegimin tënd se nuk e dija që 49er është gold digger, ignoranca bën të vetën. Jo, po tash edhe shumë lehtë, tash shumë vetëm qoftë është në internet, në Google edhe shkruan edhe mundesh me gjetë. Për shembull, shumica e njerëzve më kanë pyet pse 49er, po mandej përgjigjja ime ka qenë shkon në Google edhe shkruaj define 49er edhe gjen përgjigjen se çfarë do të thotë. Perfect. Ti u riktheve pas një pauze muzikore, kjo për arsye se ti ke qenë me studime në Angli. Për gjithata që nuk e din, Dreni është një super djal edhe është super inxhinier. Ka marrë bursa me sa di unë në Londër, ka dalë 2 vjet si studenti më i mirë atje. Çfarë ke për të thënë për gjeniun që ti je? Nuk e din, ma shumë më karakterizon puna. Gjatë eksperiencës në Londër kam punu mjaft shumë. Dhe thot, të e marë parasysh se ka qenë një universitet cili ka kushtu shumë. Kam pas dëshirë që një farforme të luftoj për të fituar financa edhe për të zbritur atë shumë të pagesës. Edhe, po edhe ti që ka qenë. Mandej, më ka ardhë rasti që të shoh rregullat e universitetit ku thonin se nëse nota juaj është maksimale, atëherë keni shansë të fitoni bursë. Mandej unë vetëm se e bëra si qëllim timin, edhe ja arrita për 2 vite. Pra ti nuk e qenë nga ideali që fillonte të bënte parti me shoqërinë që nga e mërkura deri në të diel, por ishte nga këta djem që ishin mbyllur në dhomën tënde duke studiuar. Do thotë gjatë 3 viteve studime atje, kam qenë ndoshta maksimum 4 herë në ndonjë festë. Edhe jo vetëm për arsye të angazhimeve, po shumë shtrajt, transporti, pastaj pijet ose ushqimi në parti shumë shtrajt, kështu që jam mundu me kursy sa ma shumë, edhe i kom premtu vetës që në fund, basi ta kry universitetin, dhe ta bëj një parti ku dhe të shfrenohen dhe të festoj diplomimin, edhe atë gjë e kam bo mandej me disa shok atje ku e kemi bo një organizim, edhe mu më kanë marë si kantar me këndu në fund, dhe të vitit tretë. Do me thënë ti e djali shëmbullor i familjes. Ashtu, fakt jam djali vetëm, nuk kam as motra as vëllon. Edhe për atë arsye ka qenë si... Qitë investimi familjes të këtë? Investimi ka qenë të unë edhe mendoj se ja ka vlejtë shumë eksperienca atje. Perfekt. Ti gjatë viteve që studiojë në Londër, nuk e pasas një organizim përsa e përket muzikës atje? Nuk e marrë me ndo një gjë në lidhje me muzikën? Jo, në fakt jam marrë. Ka qenë një band atje, Jet Set, i cili përbëhet prej disa antarve nga Prishtina. Ata më kanë ftu në disa pabe ku kanë performu ata, edhe kanë performu edhe në spashku me ta, sidomos në pabin Queen's Arms, i cili okay. Është po, pabi i babës rritës. Edhe aty kemi performu disa herë, edhe po ashtu ka qenë ajo një eksperiencë e mirë, pasi që kam pas mundësi më njoftu më shumë me shqiptarë cilët kanë jetuar për një kohë gjatë atje në Londër edhe shijet e tyre muzikore gjithashtu. Po se në fakt edhe babi i babait të Rita Orës për vetë faktin se ata janë shqiptar, bën që të mbliten dhe shumë shqiptarë atje, kështu që ke qenë mirë besoj. Po po, ka qenë një eksperiencë mirë se vërtet jo mdi si me qenë këtu në vend. Shumica do thot aty në pub kanë qenë shqiptarë edhe më kanë prit mjaft mirë. Gjëja më interesante ose më e çuditshme që të ka ndodhur, duke qenë se ke studiuar në Londër si një student i ri me pak buxhet, edhe gjithashtu duke ndjekur të ëndrat e muzikës, gjëja më e çuditshme që ndoshta mund të të ketë ndodhur. Po eksperjenca më e weird definitivisht është xhirimi i spotit spotit ose videoklipit në zonë hapin. Cilin e kemi xhiru me një buxhet shumë minimal, po ka qenë gjithçka spontane, edhe mandej rezultati ka tregu shumë gjëra të mira, edhe jam di shumë i kënaqëm.
pasi që dhe thot gjatë gjirimit spotit e kemi blenë e kamerë GoPro në Amazon, mandej e kemi këthy mbrapsht, dhe thot s'kemi harxuar fare para, e kemi shfrytzuar atë mundësi, kemi gjiruar klipin në Dërdëldor, në Londër, në qendër të Londrës. Mandej na ka jep mundësia që me këthy kamerën e disa mjetët tjera të cilat e kemi marrë me qëra, edhe mandej dhe të rezultati ka qenë shumë mirë. Paske përsi ato vajzat, kur ka një fest që shkojnë në ndonjë dyqan, blejnë fustane, nuk e heqin etiketën edhe rikthejnë prapë. Definitivisht. Funksionon këtë riko njerës, dyqana kujdes. Perfekt. Diçka tjetër që ty të ka pëlqyer shumë nga Londra, ku cilat kanë qenë vende që të vizitoje më shumë, që në fakt mund të kenë edhe ndihmuar në tekstet që ti shkruan apo në atë muzën tënde për muzikë? Prej vendeve që kam i kam frekuentu më shumë ti, Camden Town, ka qenë top list, pasi që aty edhe... Je qaj aty besoj? Jo, Camden Town, jo vetëm që është një vend ku kultura, ka një mix të kulturave. Për shembull, e para herë në Camden Town që është ajo pjesa ku ka ushqime aziatike, ajo më ka pëlqyer shumë, pastaj ajo muzeu i robotave, dhe jeta e natës është shumë e mirë atje. Edhe shumica janë tri, atje nuk ka... Po ashtu, për puna e çmimeve, në krahasim me vendet e tjera në Londër, është shumë e lirë dhe ja vlen për studenta. Perfekt. Po aty rrinë më shumë të studentat, për njerëzit si një informacion, kur nëse doni të vizitoni Londrën, shkoni në Camden Town dhe do të njihni akoma dhe më shumë njerëz të ndryshëm, ndoshta do të thoj, apo të kulturave të ndryshme. Le të rikthehemi pak tek 49er. Më thuaj pak më shumë se si lindi ideja për të bërë këtë këngën, pse këtë lloj këngë, pse 49er, pse një vajzë të tillë dhe si po të hecën tani rrugtimi, duke qenë se edhe pjesë e top listës. Konga 49er, siç e kemi edhe diskutuar edhe në lajmet në Top Awards, do thotë ka filluar si koncept të xhirohet të mendohet në vitin 2008, ku së bashku me grupin tim muzikor që e kam pas Nebula, kemi shkru një pjesës të një këngë, e cila ka qenë shumë dinamike. Edhe akordet e para, të cilat edhe tash janë pjesë e këngës, kanë filluar aty dhe pjesa e tekstit Spo mu i monal, që është tek refreni, ka filluar në vitin 2008. Dhe të kjo Spo mu i monal, ka qenë 9 vit. Mandej kemi shtu pjesë tjera tekstit, në vitin 2010 ashtu grupi është shpërbë, është nda, mandej kemi pas të thëtë disa marveshje që tekstin ta marrë unë dhe ta punoj unë edhe ta përdor për vete, që jemi pajtuar me bendin dhe tekstin unë pastaj kam përshtat më shumë nga kjo tematika 49er, e cila arsyja ose qëllimin pse kemi shkru këtë tekst ka qenë thjesht për të treguar natyrën e njerëzve materialist cilët janë përhapur shumë në kohët e fundit, edhe thjesht ideja ka qenë Gold Diggers dhe 49ers si synonim i saj. Perfekt. Ti do të qëndrosh shumë gjatë në Prishtinë apo ke planet të tjera? Për momentin do thot të të qëndroj në Kosovë, por planet e tjera janë që do thot të utoj jashtë Kosovës. Shpresoj që shumë shpejt të me japët mundësia që të punoj jashtë Kosovës, edhe pse edhe në Kosovë nuk është që nuk po punoj, edhe atje do thot përveç muzikës po mirem edhe me profesionin tim e punën time të plotë si inxhinier, kështu që... Po ti muzikën e shikon si pasion apo si profesion? Muzikën e shikoj dhe e kam pas gjithnjë si një pasion kyç, do thot jetës time që më ka përcjellë edhe i ka ndryshu kohje edhe profesionit tim kryesor, edhe jetës time, pasi që muzika e dim se është pjesë e gjithkujt tani më. Edhe nëse do vazhdoje të jetoje diku jashtë Shqipëris, do vazhdoje të merresh me muzikë? Po, gjithsesi. Muzika nuk do të ndali, edhe zhandrin do ta mbaj këtë që e kam. Është një lloj muzike se cili më pëlqen shumë edhe nuk do të ndale. Okej, okay, perfekt. Më thuaj pak tani, jeta jote personale, si po të shkon, si po ecin gjërat në Kosovë? Ke pasur ndonjë të dashur në Angli apo ke pasur ndonjë person te në Shqipëri si ke mbajtur marrëdhëniet? Apo vazhdon thuaj studimet? Më kanë lënë pas për këto gjëra? Jo. Gjithmonë ka hapësirë edhe për gjëra tjera, sidomos sa i përket dashurisë normal.
Më thuaj, ke ndonjë këngëtar ose ndonjë frymëzim tëndin që e përdor në jetë, këngëtar preferuar? Po, këngëtar të preferuar, sa i përket inspirimit, të thotë inspirim totalisht për muzikën është Charlie Puth, Shawn Mendes, okay. Të cilët përkojnë me zhandrin tim të muzikës. Kanë pak a shumë edhe akustik muzikë. Po, dhe në gjashmëri me muzikën edhe tingujt e muzikës të mi. Por po ashtu përveç muzikës pop cilën e dëgjoj, dhe thëtë muzikë tjetër frymëzuese është edhe muzika rock. Për ndryshe, bendi Metallica është bendi imi preferum, cilën nuk ndalim së dëgjuar, edhe pse nga njëherë dhe thëtë kur dëgjon muzikë tjetër, zhandri tjetër, ndikosh dhe pastaj duhet të kesh kujdes se gjatë shkrimit këngëve mundesh me anu ka një muzikë tjetër që dëgjon më shumë. Por në rregull jam dëgjoj muzikë me muzika të ndryshme, zhandre të ndryshme muzikore. Me sa diti dëgjon dhe reperin e njohur shqiptar Gashin, i cili është në Amerikë, mund na luash në një këngë të Gashit? Unë s'ka kaluar në fakt një javë që nga kur përmenda dhe këngën që ai tha "This is gonna be my year". Ja kushtuar jetës së ti gjatë këtij viti dhe karrierës së ti muzikore. Meqenëse ti je në të njëjtat hapa, si mendon? E lë këndojmë atë këngë në versionin akustik? Po. Perfekt. Let's go. Showing up, you know she's rolling about herself. She just wanna fuck, put up in a club with the bitch on the back line. I didn't beg her side, all up in a way, fucking move by the window line. She ain't getting tired, riding on out on hot now. I can never flop now, finally getting drop now. Made it off the block now, moving from my hometown. Made it with my own sound. Every single city you mention, they don't even know now. I'm rich as fuck, got some family show. Used to ride on that bus, now I'm up. Yeah, now I'm gonna scratch up. You know never gon' give up, which is fuck. I can never hear diamonds on my ear. Set it straight, I can never hear. It's gon' be my ear, it's my ear. It's gon' be my ear, it's gon' be my ear, my ear, my ear. It's gon' be my ear, it's gon' be my ear, my ear, my ear. It's gon' be my ear, it's gon' be my ear, my ear, my ear. Bravo! Kjo është e mrekullueshme, komplimente. Të pëlqen më shumë ti të këndosh këtu në mënyrë akustike apo po kur këndoj vetë, do thotë kam më pak stres, për shkak se nëse për shembull jam me grup, duhet mendoj edhe për njerëzit e tjerë dhe jam si lider i grupit. Prandaj për shembull nëse vumnjari, si thoni ju, bateristit, bateristi nëse për shembull del prej ritmit, atëherë duhet ti të jesh ai i cili e zën ritmin prap. Ka shumë ngarkesë kur je me një grup. Por nëse ke për shembull mirë kuptim me grupin, atëherë është diçka tjetër. Mendon se do të ribashkohesh sërish me grupin tënd? Në fakt jemi duke bisedu për disa koncerte të cilat tash do t'i mbajmë në Prishtinë. Jemi duke bisedu që të ribashkohemi ata të më ndjekin mua si band. Perfekte. Do të thonë ke akoma plan që të qëndrosh edhe pak në Kosovë, pastaj. Okej. Okay. Sidomos për këtë sezonën e verës, pra që do të thotë jam aktiv sa i përket muzikës live, cila është pjesa kryesore karrierës muzikore time. Edhe e çmoj më shumë ti, sidomos edhe te këngëtarët e tjerë, e çmoj performancat live. Më shumë i ndjeki performancat live në YouTube të këngëtarëve të tjerë se playback. Andaj edhe vet kam dëshirë që të performoj live sa më shumë. Shpresoj që edhe në Shqipëri të më krijohet mundësia, në Tiranë ose diku. Perfekte. Okej. Okay. Ke në planer të nxjerrësh ndonjë këngë tjetër së shpejti apo do korrësh edhe pak suksesin në 49er? Fillimisht do të thotë jam në këtë hijen e këngës fundit 49er dhe nuk kam ndonjë plan sa i përket një plan afat shkurt nëse mund të them. Por plan afat gjatë kam menduar edhe më herët që të bëj një bashkëpunim dhe shpresoj që shumë shpejt të vi në kontakt me ndonjë këngëtar ose këngëtare tash nuk e di. Më varet prej këngës cilën vetëm e kam shkru tash një pjesë, por në fund do të vendosi se kujt do t'i afrohem për bashkëpunim. Do t'i qëndrosh muzikës pop apo mendon se do të eksperimentosh pak edhe nga ana e rockut? Sa i përket eksperimenteve me muzikën rock është risku më i madh me muzikën rock, për shkak se nuk është edhe që shumë dëgjohet muzika rock. Shpresoj që kënga e re do të jetë diçka më ndryshe dhe më ritmike nëse do të sjellë një këngë të re. Më shumë kam dëshirë të eksperimentoj me muzikën dance, stile cilat vetëm i përshtaten më shumë sezonës verore.
ta shohim. Të falenderoj shumë që ishe pjesë e intervistës në Pop Culture. Faleminderit që erdhe nga Kosova. Edhe mos harrojmë që të përshëndesim të gjithë miqtë tanë që po na ndjekin dhe t'ju themi që mos harroni të votoni Drenin në Top Words e topvitschannel.tv. Okej? Okay? Një përshëndetje. Ciao. Faleminderit Dren.